Din meci, jam Tiron, në hotel Tirona, dofën sheshi dhe mama vejo Shqipëria, jam me mikun tim të nderuarin Alfred Sakon, që ne respektojmë shumë dhe ka posë kohën shumë busy, po se gjithëm të pika një kohë, Alfred edhe live, ka është drejt për drejt, une të jam të orën që i dhe borë kove të funit lidhe me landemin. Ma shërto një synje kam, për shërto nuk jam synit dhe gjallet. Më ne këmësu sistemin e dhe gjallet që me shpëtu. Od no, agron të prezentoj agroni, agron limoni, ki ka po zëshirë shumë ka insistu në taku me ti, amori dhe besnik. Të tre janë ka shkupi, besnik. Agron, amar. Unë e kam emrin Musa. Unë një verset Hel e dhe ke hadith e Musa. Të ka rrit dy rëfimi për Musa. Qëka për? Si që sa të lujë? Falenderoj për stajzën në promocijë të lupa kënës. Në i si dhe ullim am pjekur dhe më të duke që të librojmë në përbojnë zatë njëta me lidhje me të qështë i bëjnë. Në qështë kam e lidhje. Kemi probleme atë poma më të rënda. Ndoshta është një bekim kjo që unë shpresoj që të ndodhë të muaj ndarja e Maqedonisë. Dhe pasaj do vazhdoj me ndarjen e Maqedonisë. Dhe i Lirida do bashkohet përfundimisht. Pak para kiametit që këto të bashkohen? Në fillim do bashkoheni me Kosovën në që e një federatë. Bashkë me Bosnjën, Sandžaku nuk që e mendoj shumë shpejt do ndodhë për me të vizit të vjenë. Fjarët e tua, fjarët e tua, Kotori edhe deri lartë në Beran, edhe atje ku bëjnë ski, që a që edhe i vendin Maqedonia, atje ku shkojnë për ski. Ishtë një vend atje që arova emrin, dhe që atje bashkojnë me Kosovën. Shrapjaku në i pjesë të vogën, i me dhe Serbia, bashkojnë me Serbinë. Edhe Biden ju shprej sot sa një ngjarje madhe dhe një zgjidhje përfundimtare do ndodhë në Boka. Edhe shpresojmë që ky takim jon dhe kjo biseda që po bëjmë të na ngjelë në anë gjatë të kujtesë se kemi pojë që e themi që ndodhim të. Do ndodhim për mirë, ndoshta kjo ndodhë kjo situatë në Balkan ndodhë edhe për mirë edhe për mos avancimin e planeve të tyre satanistë dhe për shenësin e vakcinave. Qyqyr, populli shqiptar është të buar i gjuar dhe tashi, dhe 7% nuk e ka bërë vakcina. 30% do nga nadaq vibrojnë frekuenzat të ulta dhe... Kur jemi të vakcina, zakonisht, ne kemi bisedu edhe kështu, ne nuk kemi të ndër shkencës si shkencë, dije si dije, por do të ka kuptojnë shqiptarët se kemi mjekësi konvencionale. Dhe Isak Njutit, që thot universi është mashin, rrugim e jetë është mashin dhe do të be vëndu në tavolin dhe me operu kretë është në regull, po kjo karon shekull në kaluar vitet 20-ta, se universi është energji, dhe energjia në mund të mahtëmi dhe të vëndoj në tavolin dhe të operoj. Unë jam shumë i lumë tërë që jam shqiptar, dhe jam i vetëmi për teologëve, se këmë studiu teologjinë, që dhe mua Zotin më ka kryuar dhe në botën e zelit në më shoshmëri si shqiptarë. Me shpyrë dhe këna ka kryu, mua ka kryu si shqiptarë dhe të gjithë për shpletë shqipë, si shqiptarë dhe në ka nëzjerë këm Balkan, në atestu, sa rrimë stoikë, këm gëllës në qështin tonë. Ajo që më bënë ma shumë të mundër është qështja jonë madhore, qështja komtare, se meritojmë ne të kemi shtetin tonë, dinin tonë, kushtetutën tonë, bashkohët Kosova me Shqipërinë, pas daj Maqedonia bashkohët me Shqipërinë, edhe gjitha treva qiptarë dhe mbjet mirë që ke donë, nga zemra në emër, fynë e mbeqve, studentave, shokve,
vini bashkë, sot. Inshallah e vazhdojmë këtë mohabet, se ti e di që më ndjekë, nuk i kam shumë qef televizionet. Jam ditë të rëndësishme do që bojëtojmë, jam ditë të rëndësishme dhe për rezistencën ndaj pandemis edhe për qështje në bashkimit kombëtar. 100 vjetë të kurëm, të ashtë jemi duke shkuar këtë strapion. The universe is expanding. Është një verset kuranor thotë përsia, është e botës krijimit, zërohet, po ju vetëm përsia dhe toka, dhe të zërohet dhe toka kjo. Falënderit, afër. Falënderit, ju vërë, në shkëtë në të madhë.